kemi një fjalë të mençur dhe të urtë që thotë se miqtë e mirë duken në ditë vështira. Dhe ashtu si 20 vjet më parë kur lindi kjo marrëdhënie mes Shqipërisë dhe NATO-s, në një moment të jetë dramatik për botën, e cila përballej me një përshkallëzim të së keqes në trupin e saj si pasojë e terrorizmit, ne sot ndihemi jashtëzakonisht mirë, që jo vetëm në aspektin ushtarak, por mbi të gjitha në aspektin human, e një pjesë e këtij klubi fantastik, vendesh që besojnë tek vlerat e lirisë, tek parimet e demokracisë dhe tek solidariteti. Jam shumë mirënjohës Shtetet Bashkuara që si gjithnjë dhe në këtë rast janë treguar të vëmendshme ndaj Shqipërisë dhe dua ta falenderoj mungesë ambasadoren e Shtetit Bashkuar, zonjën Kim, e cila më dha e para lajmin për këtë mbështetje kaq të çmuar dhe kaq të nevojshme në këtë fazë përballje me një armik kaq të pamëshirshëm që i ka rënë ndesh jo vetëm shëndetit, por edhe mënyrës sonë të jetuarit. Dhe po ashtu jam mirënjohës gjithë përfaqësuesve të pranishëm këtu të vendeve aleate, për të gjithë kontributin në tyre të shmuar në krah të forzave tonat armatosura, dhe base kjo është momenti duhur për të bërë edhe një retrospektiv të disa momente kur ne kemi prekur nga afër mbështetjen e miqve tanë me ndihmën e ardhur nga Polonia, me ndihmën e ardhur nga Holanda, me ndihmën e ardhur nga Italia, me ndihmën e ardhur nga Hungaria, me ndihmën e ardhur nga Shtetet Bashkuara më parë, për pjesë të ndryshme të njëjtës bazë materiale që duhet në përballimin e kësaj sfide. Dhe është shumë e posaçme kjo që ndodh për një arsye shumë thjeshtë. Se ndryshe nga momentet tjera në të shkuarën, nuk është thjesht dhe vetëm Shqipëria që ka nevojë për ndihmë. Po janë të gjitha vendet. Edhe vetë Shtetet Bashkuara kaluan një moment të jashtëzakonshëm edhe të befasishëm kur kishin nevojë për ndihmë. Ishte momenti kur Shtetet Bashkuara, Franca, Britania e Madhe dhe plot fuqitë tjera të mëdha kishin mungesë maskash, mbrojtëse. Kishin munges respiratorësh,
kishin munges medikamentesh adapt për të përballuar të keqen në trupin e qindra mira njerëzve që krijuan një fluks të papar dhe faktikisht e vun në cejtnot sistemi shëndetësor të atyre vënde. Fakti që pavarësisht masis dhe fuqis së vëndeve, të gjitha vëndet gjënden në një anije dhe du të përbalin dalg vëshqësish që godasin me të një intensitet kudo, dhe në ndërko solidariteti nuk ka munguar dhe asë vëmëndja për vënde më të vogla dhe për një vënd shumë të vogla si Shqipëria në raport me të tjerët, ka një domethënie historike dhe të paharrueshme për ne. 60 respiratorët që i shtohen sot fuqisë sonë të instaluar për të përballuar këtë dimër që do të jetë posaçërisht i vështirë sipas të gjitha parashikimeve që bëjnë ekspertët në të gjitha vendet e botës dhe sipas parashikimeve të ekspertëve tanë këtu për Shqipërinë, janë kuptim plot, jo vetëm në aspektin e aktit, të gjestit, por edhe në aspektin e ndihmës konkrete në fuqizimin e sistemit. Dhe nga sot, edhe këta respiratorë do t'jenë në vijën e zjarrit për të mbrojtur jetë, për të shpëtuar jetë. Ndërkohë që ne, si dhe vendet e tjera, jemi të angazhuar që të mos lejojmë që kjo krizë shëndetësore, humanitare, të shëndrojë dhe një krizë sigurie. Një parë që farë ndodhë në disa vënde sot, ku faktikisht kriza globale e shkaktuar nga Covid-i, është vetëm një nga fytyrat e krizës më të thellë të sigurisë. Nuk dua të humbas kohën tuaj të çmuar për të hyrë në më shumë detaje të kompleksitetit kësaj betaje që e ka pjesë përbërëse sigurinë, ka pjesë përbërëse mbrojtjen e demokracisë dhe të paqes në tërsi dhe pa tjetër edhe në veçanti për se cilin vënd. Asë nuk dua të zgjatem me se sa shumë po bëhet nga forcat armatosura sot në të dyja planet, në mbështetjen e domosdoshme për bluzat e bardha, për sistemin e mbrojtjes së shëndetit dhe në pjesëmarrjen e domosdoshme në misione dhe në operacione të rëndësishme jashtë vendit, kudo ku alianca është e përfshirë dhe kudo ku trupat tona janë thirrura për të qenë prezent dhe gati. Por dua vetëm të nënvizoj përmes kësaj që sapo thash se ky është një tjetër moment i jetës sonë përbashkët kur vlera dhe fuqia e forcave tona të armatosura delën pa me dinjitet dhe me efikasitet të plotë. Këtu pasmeje është pasqyra e një transformimi që vazhdon dhe është shpreha kuptim plot e faktit se sot, ndryshe nga dje,
Shqipëria ka në dispozicion një trup të emergjencave civile që është e standardeve europiane. Një trup të emergjencave civile ku jo vetëm janë plotësuar nevojat materiale, logistike, por ku sot shërben një trup e cila është në lartësinë e imazhit, në lartësinë e frymës, në lartësinë e profesionalizmit të forcave të armatosura si të tërë. Përpara sa të bëhesha kryeministër dhe për shkak detyrës të kisha vëmendje të plotë edhe në këtë drejtim, unë e kam ditur dhe asë e kam menduar në fakt reputacionin e jashtëzakonshëm që gëzojnë forcat tona të armatosura në gjirin e NATO-s për nga niveli i tyre profesional. Nuk e kam ditur dhe nuk e kam menduar që në rreshtin e gjatë të ushtrive shumë më të mëdha, shumë më me eksperiencë, shumë më të sofistikuara, njerëzit tanë vlerësohen si ekselent. Në të gjitha nivele. Nuk e kam ditur dhe se kam menduar që në stërvitje apo në simulime të bëra nga NATO, skuadrat tona mund të arrinë deri në vendet e nderit, në gara të jashtëzakonshme vështirësisht ekstreme, siç ndodhi jo shumë kohë parë. Dhe nuk ka kënaqësi më të madhe se sa kur dëgjoj nga autoritetet më të larta të NATO-s, apo nga general me hije të rëndë në takime që i sjellë rasti, fjalë admiruese për forcat tona të armatos. Natyrisht që kjo rritje e profesionalizmit nuk do të ishte e mundur pa mbështetjen e aleatëve tanë në rritjen e kapaciteteve morale dhe profesionale të njerëzve tanë, por pa diskutim kjo nuk ishte e mundur nëse drejtuesit e lartë të ushtrisë sonë nuk do të ishin në lartësinë e detyrës dhe sot më vjen mirë që takova shefin e ri të shtabit, cili t'i uroj me gjithë zemër të vazhdoj punën e mirë të pararsit dhe kam bindjen se është fat që në kulmin e karierës të gjendesh në këtë mjedis ku e gjithë eksperienca më e mirë e botës në aspektin e fushës që mbulon, të jetë pranë teje në çdo moment. Për ta mbyllur këtë fjalë, dua të rikthehem aty ku e nisëm dhe aty ku është dhe zanafila e këtij takimi tek lufta me armikun e padukshëm, e cila është një luftë të edhe vështirë në aspektin shëndetësor dhe për cilën dua t'ju lutem, t'ju përgjërohem të gjithë qytetarëve shqiptar që të mos se bëjnë atë më të vështirë. Do t'ju lutem të përgjërohem të gjithë atyre që nuk duan t'a besojnë se sa e vërtet dhe sa e vështirë është kjo luftë dhe mbyten në lugët e ujit të teorive të konspiracionit apo të thashethemeve e lafeve
që janë thjesht fugarallëk në për klube, duke e përqeshu rrezikun. Ju lutem të mos e vëshirësojmë më tutje të luftë. I lutem gjithë atyre që sot ushtrojnë aktivitetin e tyre në restorante, ushtrojnë aktivitetin e tyre në bare, që të mos e përqeshin rrezikun, të mos e sfidojnë shtetin, të mos e konsiderojnë tolerancën tonë dhe mirëkuptimin tonë për fshirësitë e tyre si një dobësi, dhe të mos vënë rrezik jetën e tyre, të familjes tyre, po dhe të njerëzve të cilëve u shërbejnë. Janë protokolle të përcaktuara që duhen respektuar. Nuk është e vështirë për ne që të sulim policinë e shtetit në për lokale, në për restorante, në për bare, për të vendosur rregull. Por është kjo ajo që duhen? Ajo është kjo ajo që duhen ata që duhen me çdo kusht të shfrytëzojnë çdo metër katror të lokalit dhe harrojnë që duke bërë kështu rrezikojnë të kontribuojnë për mbylljen e lokalit edhe një herë tjetër dhe të marrin pastaj mbrapsh një goditje maramëndse financiare vetëm e vetëm sepse nuk duan të kuptojnë se nuk është koha për të shfrytëzuar çdo metër katror për të fituar disa lekë më shumë, patjetër që çdo lekë më shumë është i rëndësishëm për ata që merren me biznes, aq më tepër në këtë kohë vështirë. Por humbja që do të pasonte nga kjo sjellje përqeshëse ndaj rrezikut do të ishte katastrofike. Dhe për më tepër është e pabesueshme se si mundet që në ndërkohë që kjo epidemi nuk është vetëm në Shqipëri, larg qoftë ishte vetëm në Shqipëri, nuk do na kishte besuar askush që kjo është një luftë e vërtet me natyrën filozofike dhe kreative që kemi ne si individ dhe që pas çdo gjëje kërkojmë një komplot, kërkojmë një arsye që nuk thuhet apo një qëllim që nuk tregohet. Kjo është një situatë ku Gjermania, lokomotiva e Europës në dije, në shkencë, në ekonomi, në demokraci, nuk të lëtë ulesh në tavolinë në restorant me më shumë se 3 persona tjerë. Nuk të lë të shërbesh në restorant pas orës 10 darkës, sot që flasim. Gjermania. Pse? Është një lojë e Bill Gatesit për t'ju vënë çipa çunave të laçit apo djemve të Vlorës apo për dëgjuar live me satelit këngët polifonike përmes çipit në gojën e këngëtarëve apo mos vallë është një përpjekje që çipi të bllokojë kordat e zërit të këngëtarëve të dasmave se është hata e madhe kjo punë. Ju lutem të sillemi me përgjegjësi të madhe jo vetëm për shëndetin, por edhe për shoqërinë. Të mos bëhemi ne me duart tona ata që mbyllin përsëri dyert e shtëpive, të lokaleve, të bizneseve, të makinave, dhe mbeten peng i papërgjegjshmërisë, i përqeshjes se një rreziku që është real. Sot je mirë, nesër je me tub, dhe nëse gjërat nuk shkojnë si duhet, larg qoftë, pas nesër, si e fare. Nga ana tjetër, duhet ju them gjithve që falë Ministrës Shëndetësisë, personalisht Ministrës Shëndetësisë.
një nën që e ka harruar familjen, vajzat e saj, dhe që qëndron në krye detyrës ditë natë, dhe pa tjetër falë pastaj edhe gjithë skuadrës saj. Sot, bluzët e bardha nuk kanë halët mbi halë të mungesës së mjeteve për të luftuar. Janë të mirë pajisur, janë të shpërblyer brenda mundësive tona më smiri, janë të mbështetur nga një sistemi tërë që është i fort sot dhe është i gatshëm për të përballuar rritjen e numrave që është e pashmangshme dhe rritjen e shtrimeve që është e pashmangshme. Fatkeqësi e madhe, po nuk është ky vendi për ta shtjelluar se si zëra që janë me mikrofon dhe që amplifikohen për shkak detyrës për mes burimit informacionit, flasim për munges kapacitetesh në spitale, tregojnë një realitet të frikshëm që nuk ekziston, sikur spitalet tona janë të imbushur dhe njerëzit lihen koridoreve që të vdesin. Fatkeqësi e madhe shumë. Ndërkohë që sot, dy spitalet tona janë ende me kapacitetet lira, që po shkojnë duke u zvogëluar, por janë dy struktura të reja që presin në rast se do të kemi nevojë. Dhe në rast se do të kemi përsëri nevojë, janë të gatshme strukturat sipas qarqeve, ku do të jetë nevoja, dhe jo vetëm godina, jo vetëm shtretrit, jo vetëm respiratorët, jo vetëm medikamentet, por edhe të tërë ata që duhet të marrin për sipër pozicionin në vijën e zjarrit, në cilin do pavion që do duhet hapet. Janë mjek, infermier, që trajnohen rregullisht, trajnohen rregullisht, stërviten rregullisht për të qenë gati, njësoj siç trajnohen dhe stërviten forcat armatosura për të qenë gati në rast se vjen thirrja për t'u nisur në front. Parafyturoni për një moment sikur larg qoft ky mallkim që kishte ardhur disa vite më parë. Kur jo medikamentet sofistikuara, po as aspirina s'kishte spital. Kur jo respirator, po as qarqaf nuk ishte mjaftueshëm në spital. Ku jo intubim, me fjalën e fundit të shkencës, po as gërshër, të sterilizuara për të prerë trupin për një operacion që kishte në spital, se çfarë do kishte ndodhur këtu? Se çfarë do kishte ndodhur këtu? E them këtë sepse është shumë e rëndësishme që ta nënvizoj me krenari që sot në Shqipëri askujt që ka nevojë për të trajtuar në spital dhe për të marrë në mbrojtje nga mjekët prej rrezikut të këtij armiku të padukshëm, nuk i mungon asgjë nga ato që ka në spital një qytetar amerikan, një qytetar francez, një qytetar italian, një qytetar i një vendi europian, që nga kushtet deri tek medikamentet. Nuk ka asnjë medikament sot në asnjë vend që i shtuar listës së medikamenteve që përdoren për të mbrojtur njerëzit rrezik, që nuk është këtu sot në Shqipëri, në spitalet COVID, dhe që nuk është një sasi të garantuar për deri në fund luftës. Nuk ka. Tani ne e dim, ne nuk jemi Shtetet Bashkuara, nuk jemi Anglia, nuk jemi as Franca, as Italia, jemi Shqipëria, kemi dobësitë tona, por vedia e dobësive tona na ka bërë që të jemi ditë natë të angazhuar që të mos bijem prej e tyre
në këtë luftë për jetë avdekje. Si mundet të diskutojmë ne sot maskën? Është bezdi e madhe. Është bezdi e madhe. Nuk diskutohet është bezdi e madhe. Të mbash maskën këtu në këtë diell të mrekullueshëm dhe në këtë hapësirë kaq të madhe dhe të lirshme, por ja që maska ndihmon secilin prej nesh, qoftë edhe si kujtes që këtu ka i problem, që këtu s'jemi vetëm ne. Dhe ndërkohë që ne mblidhemi, ndërkohë që ne shihemi në rrugë, ndërkohë që ne komunikojmë, ndërkohë që ne ulemi aty ku ulemi, ndërkohë që ne shkojmë në restoran dhe në bar, është edhe dikush tjetër që ne nuk e shohim, që vjen vërdall dhe që kërkon të hynë trupin ton për të bërë ata. Thua që ky nuk ekziston, do të thotë të mos jesh fare në terezi nga respiratori i kokës. Do të thotë që koka nuk e furnizon gojën me elementet që i duhen për të mos qënë burim marzie. Edhe njërë shumë falimderit atyre që po bëjnë këtë luft në vijin e zjarit, shumë falimderit gjithë ju drejtuzve të lartë dhe antarve të familjes madhe të ëngjëve të mbrojtës të Shqipërisë dhe popullit shqiptar, forcat armatosura. Shumë faleminderit gjithë pranishmëve që janë atashe ushtarak në vendin tonë. Shumë faleminderit vendeve mike, shumë faleminderit Shtetet Bashkuara dhe Zoti e bekoft miqësinë tonë me të gjithë ju. Fat shëndet për ju dhe familjet tuaja dhe janë i bindur që bashkimi ynë është garancia se në fund këtë luftë do ta fitojmë ne. Do ta fitojnë njerëzit, do ta fitojë jeta, do ta fitojë shëndeti, nuk do ta fitojë ky armik i padukshëm që me sa duket do të rrihet edhe ca kohë vërdall, por më herët se vonë do të jetë i nënshtruar. Faleminderit.